E, kryetari i kuvendit, Leo Kunjulca, ka dalë sot para gjukatës për akuzën se i njeti ka hedhur gaz lotcjellës në vitin 2016, aty dëshmi e dha dhe deputeti Aliansës për Armërinë e Kosovës, Pal Lekaj. Për më shumë rreth kësaj seance gjyqësore, do të kuptojmë nga kolegja Qendresa Tërshani. Qendresa, si shkoi seanca? Në fakt, jo rallëher, seancat në rastin e gazit lotcjellës në kuvend kanë dështuar për shkak të mos prezencës së kryekuvendarit Glau Kënjuvca. Në fakt, ai sot erdhi në seancën ku ishte para partë të dëgjohet si në cilësinë e dëshmitarit, kolegu i tij nga AK Pal Lekaj. Lekaj u shfaq këtu, megjithatë dëshmia e tij që dha para trupit gjykues ishte fare e shkurt, pasi Lekaj në shumicën e rasteve thatë që nuk i kujtohen zhvillimet e mbledhjes së kryesisë së datës 10 gosht 2016, në atë kohë pra që si pas akt akuzës, gazin lotcjellës në mbledhjen e kryesisë së kuvendit e ka hedhur tash kryetari i kuvendit Glau Kënjuvca. Pal Lekaj ju pyet nëse ka marrë pjesë në mbledhjet e kryesisë së asaj kohe, ju përgjigj që po, derisa i pyetur se nëse aty ka qenë prezente edhe Glau Kënjuvca, tha që nuk i kujtohet. Lekajt në fakt nuk ju kujtuar nëse gazin lotcjellës në atë mbledhje ku ishte para parë që në rend të ditës të hyje edhe çështja e demarkacionit me malin e zi, ka qenë kryekuvendari dhe nëse ai e ka gjuajtur gazin lotcjellës, a i tha që nuk i kujtohet, pra nuk i kujtohen fare zhvillimet e asaj dite. Kësisoj, prokurori rasit nuk po ati shumë pyetje për Lekajn dhe e liroj pra nga seanca. Pas i përfundoj i dëshmin e ti, në fakt për dëshmin e Lekajt po as pyetje për të nuk pati Glau Kënjuvca, si që nuk foli as në pjesën tjetër të seancës, kur u bë pjesa e administrimit të provave. Prokurori rastit kërkoj që dhe proces verbali e asoj mbledhje të kryesis pra të datës 10 gusht 2016 cilësohet si provë materiale, pasi pikërisht në atë proces verbal shkruhet që seanca mbledhja e kryesis të asoj dite ishte ndërprerë për shkak të gjuajtjes së gazit lotcjellës nga Glau Kënjuvca, administrua si provë, pra dhe për kundërshtisë që e pati avokatja e Kënjuvcës, gjykata vendosi që proces verbali asoj dite pra të cilësohet si provë. Megjithatë, kur erdhi koha që Kënjuvca të deklarohet mbi dëshminë e tij pra të merret në pyetje, ai shfrytëzoi të drejtën pra të mbrohet në heshtje. Kënjuvca kështu në heshtje nuk qëndroi kur u pyet nga gazetarët për zhvillimet e tjera të ditës, pra në zhvillimet aktuale në vend, tash në cilësinë e kryekuvendarit, Kënjuvca komentoi pak zhvillimet dhe çështjet e Kosovës dhe marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai tha që çështja e dinarit, pra i takon Kosovës dhe Kosova me dinarin dhe me rregulloren që ka bërë BÇK-ja po e shtrin sovranitetin pra në pjesë të Kosovës, derisa tha që marrëdhënia e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk duhet të cilësohet pra si një panik, pasi që qeveria po punon bashkë me aleatët për fshirë SBA-n për të rregulluar këto çështje fundit që u cilësuan në fakt si një krizje për shkak të vendimit dhe rregullore së BÇK-s për dinarin serb. Kjo është pak a shumë një zhvillim që ndodhe i sot këtu në seancën me kryekuvendarin Glau Kënjuvca, derisa një seancë për pjesën përfundimtare pra në rastin e gazit lotcjellës të u caktuar në fakt të mbahen të premtën. Normalisht edhe të premtën do të përcjellim seancën, pasi që kjo çështja e gazit lotcjellës dhe krejt ky proces gjyqësor që ka nisur në fakt më 2018, po shkon drejt fundit, pra është edhe fjala përfundimtare të premten dhe mandej vendoset të premten se kur do t'jepet vendimi verdikti finali gjykatës për kryekuvendarin Glau Kënjuvca.